söyle yüreğim. Ես ուար եմրատի Միր բոսի է բրեկտա Դի ակե մս ուարտել է ձոր դետ շկրու էր նվշեքսի Նը վակտի մունտը մս ուրջից չկա Եկ աշը զջուար Եմ շում կուրիոզը տը շողթը մս ուրջրատը դիերա Որ մո բելչեն շում Në fakt dhe di qëfar? Mendoj se ndoshtë të një tutje do të merë rështi me ftesat për eventet tona. Mirë, u morë në pesh. Sigurisht që do të vijë? A do të lija vetëm ndo njëherë në një ditë të tilë? A dhe le të pëmë qumë shtinë tonë? Dhe është koha për të fjetur ma. Qëfar mund të kurdiz në mbrëm, jenën? Ti vazhdimisht dyshon për mua dhe më merë në pyetje? Pse i ka që në panik? Largo! Nën, nuk ka asgjë këtu! Largo! Nën, po të them, të lutem, nën! Vajs, më trego. Thuaj. Nga ta dion që e do vinte këtu? A ishte këtu. Ku ishte ti në këto orë? Isha në kuzhinë, për ujë. Hilmas. A më gëngu një orë dhe një herë ti mua? Qëfar do të thuash? Se pyet këta? Më gëngu një orë apo jo? Përveç kësaj të dua. Qëfar? Nuk më pëlqen. Por unë të dua atë shumë.
Одиношката. Veshat e sot? E ka pasën do një ngjarje sot? Po mendoj, por më duket se e kam harruar. Mendoj se bëhet fjalë për kuajt. Për fëmijët ose diçka. Nuk më kujtohet, se dhe gjithë jetën do të bëj punën time. Se mund të harroja ndonjëherë këto unë. Bëje përsëri këto? A u zemrove ti me mua? Bukuroshja ime, nuk do të bëjmë shaka të tilla. A mund të të lëmë ndonjëherë vetëm në një ditë të tillon të, ha? Hajde, le të mbarëm shpejt e shpejt. Haje vezën. Nuk i ke prekur fare, haje vezën shpirtim. Të gjëja jonë? Zotri e Gjemen, ju e dini se fëmijët dhe të vinë pikrish këtu. Andaj, duhet të shtojmë disa ngjyra këtu. Por besë, ne e bëm gjithë qka që ju kërkua, zotri Firat. Më shumë ngjyra, a mund të më tregoni më shumë rreth kësaj? Nuk e di, mbase balonat. Po, balonat janë të shfuqyra, balona shumë gjyrëshe. Thuaj që malit me njerë të blej shumë gjyrëshe balona dhe shumë gjyrat të tjera do t'i vendosin kudo për e fërë. Në të vende do njyra njyra. Mirë. Bukur. Ha, ma mërë mendja fulja është këtu. Alo, fulja, këtu je? Në regull kati jemi, rrugës jemi. Shihemi, fulja është tashmë këtu. Le të shkojmë tani. Nga dal! Zonja Imran, vendimi përfundimtar i bordit. Ka gjithë me në shkruan, apo jo? Po, unë personalisht e kam kontroluar. Shto antar i bordit e kam në shkruar. Mirë. Ka ljumë ty. Më vjen mirë që je në anën e duhur. Ne do të bëjmë punë të mrekullueshme me ty tani. Por tani është rradha ime.
fëmijët a i morët, bukur po presim. Mirë se erdhe. Eja këtu. Mirë se erdhe, bukuroshe. Eja këtu. Sot ti jemi sa fyrin special. Më shpresoj se t'ju pëlqen. E shoh tani punoni në biznesin e organizimit, zotri Firat. Në fakt nuk mund të jem më mirë sa ti dhe Elifi, por u përpoqja të bëja më të mirën që mund jam. E ja të shkojmë. Mendoj se nuk është fare keq. Në vërtet është bukur. Të lumshin duart. Faleminderit. Shikore, më në fund po martojme, ha? Ëndrat tona po bëhen realitet. Ashtu? Dira çfarë ke? Ka diçka që nuk shkon me ty që nga mbrëm. Ke të drejt. Në fakt, ka diçka në mendjen time. Vajzë më thua, çfarë është ajo? Ashtu, regjistrimet e vllajt tim, edhe... Po? Ma thaj se kishte vetëm një kopje. Po? A ishe i sinqert? Ajda, vajzë që fardon të thuash? Beta di, unë në fundit fundit ne do të martohemi, unë dua që ne të jemi të sinqert me njëri tjetrin. Vajzë ti e me të vërtet e qmendur. Nuk ka sekrete fare. Ishte vetëm një kopje. Dhe ta dhash, mirë. Mirë. Të shkojmë në zyrën e martesës tani. Gjunesh, mirë se tu erdhën, eja. A nuk duhet të mirë presim mysafiret e tu si mik pritës, ha? Shumë krenare si te zja saj tani. Shiko, shiko, sa e lëzeshme është ajo. Ajo është si një krenare. Një, Elif. Këtë po e bëjmë tani, por
por ajo do të shkoj akoma në shkollën fillore, gjimnazin, fakultetin, dhe një dit ajo do të gjej një djalë për vete. Aj, folja të lutem, mos fol për këtë, pa më të them. Është shumë herët për këtë tani. Sigurisht e di. Ndoshta do ta mbajmë për vete, apo jo? Po. Ata do të hipi në kalin e vogël, Helmeta ishte në makina, po jo? A, po, prit do të asjelo. Prit do të asjelo në shpirt. E ke menduar? Për çfarë? E sa falje do të duen që të më falësh? Nuk e mbajta numërim. Jo, e di që nuk mjafton vetëm të kërkosh falje, por më vjen vërtet shumë keq. Nuk di çfarë të them, çfarë të bëj që ti të më falësh. Mirë. Në rregull është. Po e thua këtë për shkak të kënaqësisë apo jo? Çfarë do që të them, pirat? Dua që të thuash se më të vërtet më ke falë. Kanë kaluar disa ditë duke luftuar për të përballuar pasojat e saj që nga dje. Pse e ka ndodhur diçka? Pse? A do të kujdesesh edhe për atë në vend me? Ti e di që nuk është ajo çfarë dua të them. Mirë. E shoh se e penduar. Të falur. Në fakt, kur u largove atë natë, jam ndjerë si kur rash në një grobë pa fund. Në një grobë të erët pa fund dhe unë ndjeva te për poshë, asë që e dje që një person mund të ndjenë të një zbasti të madhe për nda te. Unë ndjeva aqë zbrasë sa ku pa lidhje me jetë. Se e këthyre këtu pas natës kaluar, do të kesh bërë atë që ke thënë. Mund të mos e hap të zarë, firat. Unë madje mund të njëroj vendimin e bordit dhe ta shqyej atë. Por këthehu në shtëpi me mua. Të lutem mos u bëj kok fort. Në më thanë i bindi ata. Miqtë tu, Sude dhe Alberi, banë gjithë shka që mundë. Ma dje thirën të gjithantarët e bordit për t'i bindur, por gjithsesi duhet i falenderosh. Por të lutem thua i si shteko, të lutem. Të dua shumë, ti e din këtë.
Ti e djali im nuk ka asgjë më të vlefshme se ti në jetën time. Le të harrojmë gjithçka. Eja në shtëpi, të lutem. Unë nuk do të kthehem nëse mendimi yt për Elifin nuk ndryshon. A është ky vendimi yt përfundimtar? Vendimi i fundit. Mirë. Le ta përfundojmë atëherë këtë punë. Sepse nuk do të lë të kalosh mbi familjen time ose mbi emrin ton. Këtë duhet ta kesh shumë të qartë. Dakor. Unë e di se çfarë është shkruar në të, por ti duhet ta lexosh atë. Çfarë do të thotë kjo? Rezulton se bordi juaj drejtorëve donte që unë të qëndroj kryetar edhe për 10 vjet të tjera. Rezulton se ti ke specializuar për të fituar armiq dhe unë miq. Unë do t'i bëja të dy të paguajnë për të. Dakor, mos u zemëro. Ha? Ja, merë. Çfarë është kjo? Letra ime e dërheqjes. Tani mund t'i kesh ti para tuaja edhe kompaninë tuaj, makinat tuaja edhe gjithçka për veten tënde. Nuk kam nevoj për asgjë që do të vinë nga ti. Je duke bërë një gabim të madh. Je duke bërë gabim të madh. Kjo nuk mbaron. Në rregull, fëmi, tani është koha e drekës. E jani këtu. Gjithë në tryes, hajde! Hajde! Vëlla i Firat ka përgatitur shumë gjëra për ju, shumë! Çfarë ndodhi? Asgjë. Diçka ndodhi? Thjesht dihem pak më i leksuar, kjo është e gjitha. Unë ju tregoj juve për gjithë çka, për ti nuk tregon asgjë. Thjesht më beso, nuk ka asgjë të keqe. Ju Dila Ajaz, bie e Gjemilit dhe Imranit. A e pranoni për bashkëshortin tuaj, zotri Yılmaz Goker, në kohë të mira dhe të këqija, në smundje e shëndet. Ne jemi vërtet në fund, për çfarë jetet e re po flet vajz, duke filluar për sëri, bashkë dhe kujeton. Pse ti lëm ato para dhe të vuajme për gjithë jetën? Ke mashtruar nënën apo vëllain, më trego, sa para ke gjetur? Por nëse largohesh dhe le gjithçka, çfarë do bëjmë? Do t'i esh këthyr atje ku e nise. Do të kalosh përsëri atë që ke kaluar tashmë. Pa para, do t'i esh lypës. Asgjë nuk do t'jetë e përsosur. Dhe gjo Dila, jetë më ka mësuar se nuk duhet të umbasësh asnjë shansë. Ti duhet të kapësh nëse kemë dhe një mundësi. Duhet të ishim larguar me ato para, Dila, malkuar qoftë. Na bërë të lashe duke adhën ata pamje vlajë tëndë. Halit, i vezëm ishim vëtën parat? Qfar tjetër me nduat? Jo. Unë nuk do martohem me ty, Yılmaz. Dila, çfarë mendon se bën? Çfarë po ndodh?
Faleminderit për sot. Gjënesh ishte shumë e lumtur. I ke për një dhurat të madhe asaj. Tani të falenderoj shumë. Unë mora një dhurat më të madhe. Sepse ti erdhe. Elif, hajde pra thoj një diçka tani. Thashun, nuk ka asgjë tjetër për të thënë. Elif, shpirtim, çfarë ndodhi? Ku? Mirë, do të ulemi. Hajde pra të shkojmë. E bukura ime, sa fëmijë vëmendshëm që jeti. Por unë nuk jam e uritur. Hajde ti vazhdo dhe ha ushqimin tënd. Gjënesh, edhe unë jam i ngopur. Ta kaloj ushqimin të gjithin? Në fakt nuk e kuptova sa vuritur isha. Mund të kem edhe një? Shumë e shishme. Hajde ha edhe vetë. Mere këtë. Do të hani dhe ju? Qenë ka e shishme, më beso. Hajde, hajde, hape goje. Me a kështu, o? Mirë të da ma hape. Dila, Dila, qëfar po mën ti? Ti? Ma ke gënyrë mua, Jomas. Ti më mashtrove, unë të qëndrova kundër që familjes time për ty. Ti nuk më ke dashur kur mua, ti do e vetëm parat. Lërgohu të nga unë i malgori, zotit, në mos më dilë më kur parasyve. Dila, ti të dashur, nuk më kupton ti. Për në të dy e bëra. E din se për shfar jam e zemruar? Për faktin se unë jam e shmendur nga mënyra se si mund të mos e shihja fytyrën tënde të vërtet. Sa po të haqë që isha unë? Shporu nga jeta ime, që të një tutje, as mua, as vëllajtim, apo familjes time mos guzo të jafrohesh, Jelmas. Qfar po bënje duke me lënduar? Mendo se kjo është e vetë një video që kam? Po ato që i kemi filmuar bashkë. Qa do të bëjmë ta? Dëshiron që nëna të shikoj? Vëlla ytë. Familja. Do të martohesh me mua, Dila Ajas. Don apo nuk don ti? Miru pafshim. Miru pafshim. Miru pafshim. Elif, shpirt, unë do të shkoj tani ma. Ajo është kujdesër për rënën time që nga mëngjesi, është e shëmtuar për rase. Dure, mëngjesi nuk kam betur diçka për të bërë, të shkoj. Ja, vetëm një sekundë, ka ndodhur diçka me nënën tënde? Jo, jo, nuk është diçka e rëndësishme, ajo kishte një problem të vogël shëndetësor, por tani është mirë, falë gjyneshit. Ma vjen shumë keq që dëgjoj këtë, nuk e di. Po atëherë shkoni direkt në shtëpi. Do çoj Elifin dhe gjyneshin në shtëpi. Rira. A, vërtet zot Rifirat? O, shumë faleminderit. Tani un po shkoj. Ditën e mirë, shihemi. Fësë, e ja këtu? Opa,
është diçka në rregull. Je kënaqur nga festa? Je gëzuar? Atëherë do shkojmë në shtëpi së bashku. Çoke? Më jep një peshë. E një tjetër peshë? Për droni, zonja Elif. Ashtu, është dhuratë nga Fulja. Unë ja theva dhuratën e më parshme, ashtu që... Po më përqinë nga vërte shumë. Është një zojë si të në të shumë mi yje. Se çfarë do, që ka humbë rrugën e saj. Unë kam shumë nevojë për ty, nën.
të prendojnë se ta një tutje do të dëgjoj gjithmonë. Unë do të bëjë si shtu ati. Që duhet të ta them. Nën. Një fëmi. Se si mund të bëja një gjithë të tjithë para të gjithëve. Nuk ka njëri këtu. Jemi vetëm. Vetëm ne të dy. Unë kam rënë dashuri me ty. Jam shumë i sinqertë.
thuaj e pra. Sto fu